Majoranca ka dorëzuar sot në kuvend kërkesën e firmosur nga 55 deputet ku kërkon shkarkimin e presidentit Meta. Kreu i grupit parlamentar të socialistëve Tauland Balla në një dalje për mediat nga kryesia e kuvendit renditi shkeljet e bëra nga presidenti Meta. Dekreti numër 11.199 i vitit 2019 vjen kundërshtim të hapur me parimet kushtetuese të një republike parlamentare të funksioneve të presidentit të parashikuara nga kushtetuta dhe të funksionimit të ushtrimit normal të sovranitetit të popullit. Kodi zgjedhor nuk i ka njohur më asnjë të drejtë presidentit për të përcaktuar një datë rrezikës apo as më tepër për të lënë vendin pa zgjedhje. Balla gjithashtu i ka kërkuar presidentit që të respektojë rezolutën e miratuar nga kuvendi për të. Për sa kohë është ende president, zoti Leoneta duhet të mos ta turpojë të gjithëve, duke ulur nivelin e presidencës ti në kufirin minimal të etikës shtetërore sa herë që jetet mundësia të hapë gojën. Kjo kërkesë e socialistëve do të shqyrtohet nga Komisioni i Ligjeve, i cili do të ngrejë më pas një komision hetimor për të verifikuar shkeljet e bëra nga presidenti i Republikës, dhe më pas fjallën e fundit për shkarkimin e ti do të duhet të thotë gjykata kushtetuese, e cila ka mbetur pas një antar për shkak të procesit të vetingut.